Punonjësit e kompanisë Infracos në Kosovë që merret me infrastrukturën e kurudhore kanë bajtur një protestë një orëshe për shkak se nuk u janë dhënë pagat e muajit shtator dhe tetor. Punonjësit po ashtu kërkojnë edhe shlyerjen e borxhit të trustit pensioneve. Kryetari i sindikatës Hysen Nikçi tha se drejtuesit e kompanisë nuk po plotësojnë as kërkesat më minimale, siç janë uniformat apo veshjet mbrojtëse. Ne si sindikat jemi të vuar që nëpërmes dialogut me menaxhmentin kohë pas kohë për me realizu kërkesat tona, cilat ka qenë shumë minimale. Për situatën e krijuar askush nuk merr përgjegjësi, thon punonjësit sipas të cilëve kërkesat e tyre bien prej vitesh në vesh të shurdhër. Ata thonë se pa paga nuk munden të përmbushin dot kërkesat jetësore. Në pja dorë me vështirësi, ma tronë këtë disë që me së që bus vdekse dhe pahongër papije. Që këtë treti mujë pa paga jemë, kjo lënia onë është për menaxhim në entit është katastrofa e zutit, është marrja e zutit, marrë që 39 vjet punojnë në kurudh, sot me dalë me dy rrugëve. Greva sipas organizatorëve ishte e paralajmëruar 2 javë më parë, e nëse nuk do të ketë një reagim, atëherë do të kalohet në grevë të përgjithshme.